Në fshatin Koljaka i të Lezhës, festa fetare e Shën Markut është kthyer tashmë një traditë që bashkon gjithë komunitetin, pavarësisht përgatësisë fetare apo kulturore. Banorët dhe shumë mysafirë marrin pjesë në ngjarje, që vlerësohet si një simbol i bashkimit dhe mikpritjes. Kjo festë inicua nga Krishnik Mujeci dhe e përkrahur nga gjithë banorët, është kthyer edhe në një moment takimi për shumë të larguar nga fshati, të cilët e rikthehen për të ndarë emocione dhe kujtime, indikuar nga dëshira për ta mbajtur fshatin të bashkuar. Organizatori i festës, Krishnik Mujeci, apelon veçanërisht tek të rinjt për t'u angazhuar më shumë në komunitetin dhe për të mos harruar rënjët. Para 3 vjetëve na kena vendosur për të zhvillu festën e Shën Markut. Gjithë banorët kena ra dakord. Edhe na u mush menja me bo festën të kryqësi. Një mesazh kam për çunat e Lagjës, si trojat e të parëve mas ilqoni se partë tonë kanë kënë burra. A kullaj me thonë jam nipi filanit e mas me ken. Po duhet me amajt trollin e me amajt rajen si burri malësis madhe. Certifikat mirënjohje i jepet Zotit Krishnik Mujeci për kontributin e dhënë në komunitetin Malecajve dhe Kolajak, në promovimin e vlerave të shumë shekullore të etnisë etnokulturore të malësisë, në realizimin e ndjenjës së identitetit si përkatësi e diçkaje. Në këtë rast, shembull konkret të bashkëjetesës ndërfetare. Shumë emocion, sepse të rikthesh në vendin ku ke lind, ke rrit, ke kalu fëminin, e ke rra me kam gjithë të zola. Është një ndjenjë shumë e madhe. Edhe i përgëzoj shumë organizatorët cilët e rikthyen këtë traditë kaq të bukur, sepse ky për ne është vend i shenjtë, është vend i shenjtë. Kjo është jo vetëm thjesht një simbol, por që njerëzit të rikthehen dhe bashkohen, njihen me njëri tjetrin, sepse e kemi humbur shumë kontaktin poshtë lart. Kemi kohë shumicën edhe nuk i njohim rrugë. Festa Shën Markut organizohet për 3 vit radhazi në Livat mbi Koljakaj, ku është vendosur edhe një kryq i madh simbolik. Ajo është kthyer në një manifestim të harmonisë fetare, unitetit të banorëve dhe gëzimit të përbashkët që të i kalon çdo dallim.